Tani akuza e opozitës mbas kësaj që ka ndodhur sot në SPAK, cila? Është që duan të tërheqin vëmendjen, nuk po merren me një çështje madhore që është këtu në vend, siç është çështja e inceneratorëve dhe po merren me opozitën për gjëra të ndodhura. Kush po merren SPAKu? SPAKu, Blinken, i tha, opozita pretendon që SPAKu... Digesh, lere më opozit tani, opozita është non grata, dëgjoj mua me vëmendje. SPAKu, Blinken i tha që... A do dëgjosh? Po, vazhdo. Blinken i tha, sekretari i shtetit tha, SPAKu drejtohet nga ne. Kur e tha? Kur e tha? Natën e mirë. Jo, jo, një moment, një moment, po një moment të dëgjoj, se kur e tha? Vazhdoni, zotri, më ke thritur me non grata, nuk kam pun fare. Blinken i tha, ti thua, kur e tha? Vazhdoni, merë telefon. Ka duhet më e punë. Tani, që të riksejmë dhe... Nuk keni ardhë për të bërë bisedë, të riksejmë në temë. Keni ardhë për avokati populore. Ika. Zonja mirë, të riksejmë të këtema. Të riksejmë të këtema. Fakti mbetet. Fakti mbetet. Kemi sot një disa hetime dhe sulme që janë bërë opozitës, por nuk mund të ndalosh një njëri të ngrej një akuz, dakord, ajë shkojmë.